Në kuadër të nismës më të re të Credence Bank, Credence mbështet artin, ka përqafuar artin e bukur të qeramikës nga artistja tepër e talentuar Anjeza Kolevica. Banka Credence ka hapur dyert për punimet e qeramikës nga kjo artiste. Qëllimi i ekspozitës së të cilës është të jetë më pranë universit, duke i dhënë kështu edhe emrin Format e Gravitetit Shpirtëror. Gjithmonë që në fëmijëri më ka magjepsur universi. Dhe jo si fenomen, thjesht kam parasysh një thënie të Einsteinit, që thotë dua të di se si u krijua universi, por jo detajet, thjesht dua të di mendimin e Zotit. Dhe kjo gjë më ka bërë që të thellohem edhe të lexoj shumë rreth krijimit të kozmosit dhe ta paraqes artistikisht në këtë ekspozitë. Në krijimet e punuara me mjeshtëri nga Kolevica, e cila ka trashëguar artin e familjes së saj, arrin të dallosh pothuajse të gjitha ngjyrat, të sjella në forma ovale në këtë ekspozitë që i ka rrëmbyer zemrën artistes së qeramikës prej vitesh, e për të cilën shprehet e lumtur dhe krenare që ka sjell jo vetëm punimet e saj, por edhe një vazhdimsi të traditave të së parëve. Unë ndjem e privilegjuar, por ndjej edhe një përgjegjësi shumë të madhe mbi shpatulla, duke qenë se mbiemri tim, mbiemri Kolevica, është një mbiemër i dëgjuar në fushën e arkitekturës, pikturës, muzikës, dhe do doja që ta përfaqësoja po aq denjësisht dhe të bëja maksimumin për ta nderuar dhe për të vazhduar artin e familjes time. Ndër të tjera, ajo nuk harron të falenderoj edhe ata që i hapën dyert për realizimin si dhe kuratorin e ekspozitës. Ekspozita Format e Gravitetit Shpirtëror do të qëndroje e hapur në tre ambiente, një prej të cilve është dhe ambienti i zyrave shëndrore të Credence Bank. I ftoj të gjithë ardashësit, të gjithë ata që kanë pasion artin dhe të gjithë studentët, duke qënë se një nga mesajet që ekspozita ime do të japë, është dhe vazhdimësia e disa mjeshtërive që janë në zhdukje. Në këtë rast, arti i poçarit, apo teknika e tornos, apo e çarkut, si quhet ndryshe. Kështu që me shumë kënaqësi, mirpresim të ambientet tona, të Banka Credence, Hotel Plaza dhe Ministri e Kulturës.